zot, o zot, sa më vëm koka, o zot, sa më vëm koka. A më zemër tani, po hajde tani boll me këto uf bufe tani çke. Ama se më çmënde më rojite kokën, nuk më ke çuar asgjë kundi, nuk më ke çuar asgjë kundi ku ne të dy të jemi vetëm pa prezencën e mamit. Ja, o shpirt, ja, më në fund të solla, ja ku jemi këtu vetëm edhe me mamin në zemrën time. O zoti madh, po në spital më ke sjell, më pse bën sikur më ke çuar në Paris? Unë Paris nuk kam çuar mamin tim që më ka bërë kokën, jo të çoj ty. Mimi, boll, boll. O zot, kur do vjej doktori se plasa nga koka? Rëndësi ka që nuk i dhe mamit koka. Qepi, qepi dhe mos ma përmënd atë emër, se vetëm sa ma përmënd, fillojmë dhëmin edhe veshët. E, o zemër t'i gjo, po mos është gjithë mundjen gjithë se kjo? Se edhe mami thot gjithkohës që më dhëmbin sytë kur të shetë ty. A, po shpirt është së mund t'jen gjitëse, thuaj edhe mami që ti kisa më shpit dhe të shërojmi që do dyja. Se më direkt të mua betani se po vjen doktori është, që të sot tani, hajde. Përshëndetje si jeni. Përshëndetje si jeni, ju mirë, neve shkëllqyshëm jemi, asi që nashe yllë fare. O, zoti madhë. O, doktor, po ti ishim shkëllqyshëm, nuk do vinim këtu. I marrë vesh, mos bëni shumë dhafe se kam një urgjendë se duhet i iki. Tani ti e smura. Po, jam e smura. Më thuaj, kush është halli yt? Po, më dhëm koka, doktor. Më dhëm shumë koka. Sa koketi që të dhëm koka? Sa koka mami nga shpia jonë? Prape këtë mua betë bolë tani, bolë hape këtu se natur prove. Vajzë, vajzë, koncentrohu këtu dhe unë, koncentrohu këtu. Nga se me ndonë se të vjen dhimbja kokës? Nga vjera. Jo, më falë, duat të them që kam shumë dhimbje koke. Mos ke lëndë një dritare hapur një një? Dhe të ka ju riftoti? Po shumë më brëm, lash pak derën hapur. E, po dhe jetë flor, dhe jetë flor. Jo, jo, di gjo, e di qëfar ndodh, e lë derën hapur edhe pastaj më vjen zëri vjerës gjatë gjitë kohës e flet gjatë gjitë kohës me vetën, më kupton? Mami nuk flet me vete, pastaj zemër është e vërtetuar shkencërish që të gjithë personat që flasin me vete, kanë një inteligencë të jashtë zakonshme. Janë super inteligentë. Jo, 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 ato janë budaleqe Facebooku, kush flet me vete, së është mirë. Wow, është e sigur, është e sigur. Vërtet, doktor, po pse, qëfar është ty në mamin tim që të flasi me vete? Përshi, një nga faktorët kryesore është depresionim. O, zotri, nuk ka depresion, është thjesht lafazane. Mami im nuk është lafazane, mami im është oratore. Me gjitha të, nuk mund të flasim këshu në ajer, duhet që të arim në një konkluzion të sak, duhet të apyesim, duhet të flasim direkt me personin që ka depresionin. Ja, një minut, doktor, po pse, qërë do t'i ndodhi, është i rezikshëm kjo depresioni për mamin tim? Të që i rezikshëm është, nëse nuk kapet në ko, mund t'a bëjmë aman që të fluturojnë nga balkoni. O, ishalla, se kemi kapur në ko, o, zot, ishalla. Të lutëm, doktor, a mund me eshme mua, të lutëm. Jo, jo, doktor, prit njër se hal kemi shërimin e mamit, pret puna, jo është të re, nuset janë të reja, nuset durojnë, prit një minut, duro. O, që po bënë, që po bënë? Një minut, sa të marë pak mamin telefon. Po me mua, kur do vizitohem unë? O, të shi se s'kemi ko. Pastaj, të shërojt mami njërë. Nuk kemi ko të mirimi me dilema tuaj, a të shi. Hajde, hajde shpet, hajde shpet. Alo, o mami, digjo, po ti ke patur ndo një shqetsim këto kote fundit? O mami, po për qëfa shtrige po thua? Po pra për qa shtrige, se ajo është vetë shtriga. A? Bjerë këtu. Alo, o mama, nuk flasim do tani se jam me dhimje koke, hajtë mosu pafshim kur. Ka dhe doktorin në urgjensoj. Më falë, njëru pafshim, mama. Hec, mbyllë, kam si tani të veshme mua doktor të lutëm. Ta shjarojmë, ullu këtu. Po. Më thuaj saktësisht. Ku fix të dhëm koka? Në kushin, kur është edhe vjera aty. Doktor, digjo. Po jo më i vajzë, prit më sotrit më i vajzën. Po të them, ku të dhëm konkretisht? Të dhëm në balë, të dhëm në shesh, apo në qaqë? U, gjithë andej, doktor, gjithë koka më balë. O, doktor, mami im po thot që ka edhe dhimbje këmbë, shtani nga se i vjen. O, zot i madhë. Mos ka gjeraumatizëm, doktor. Digjo, unë nuk merrem me ju. Unë nuk merrem me ju. Ndaj një dilema tuaj, unë s'kam kohë, duhet i gji se ka urgjensa andej. O, doktor, më hajtë një më klinik. O, doktor, po prit një minutë se nuk më dhe përgjigje për mamin. Aske fajtis të dha përgjigje për mamin, po unë pagova faturë mërë dhe nuk më dha përgjigje mua. Bjek një këtë mbrapsh. Unë ka malin e mamit, më qalekës, do t'i po prit. O, doktor, bjek një këtë mbrapsh, po të themë. O, doktor, po prit një përgjigje për mamin, sa më shëtuar, doktor.